Kurve. Unë mi ka pushtet se unë isha në drem, a e sa bivri ke nuk jenë kam lisë. Por se më një lisë, më në lisë jam atë, kresove, ku i binë. Që ku më ka që më... Në gati e të në kaunë në në të mokë. Se më mjerë të më sigurua, më mjerë të janë të unë në lisë isha të... A i shëfirë isha në bonë. Në lisë isha në bonë. Po ishte më osët. Që shëpunë atë e kanë. Nuk jam për këtë, nuk jam, shmoj që nuk më shkane ose së... Armonë me najtë, ja. Ma unë, ta në unë, në atje, në atje, në atje, asë të në më shkëzionë, e? Në rajtë atë të në më dhe. Në të gjithë në? Sa në bërë? Në të gjithë në? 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 A jemi të gati? A jemi gati? Uftoj që me minin është ndërim, që ndërrujmë kërën jetarë, që anë luftën për lirin të ushtrisë lindarës Kosovës. Lavdi u që? Lavdi. Thank you.
jemi në të dërim për partijerin Islam Kastrovë. Gavdiqëm. Gani. Pada sabrën e fortë ka. Andaj dan çti çti për gjumë të treva. Se nuk janë më të pak në vogël. Si të bani. Ja, ja. Një minutë ndërem për dëshmorin nga ne Kastrati. Davdi.
Këtoj të gjithë dhe një minutë dërim për dëshmojë një si mërsini. Lavdi. Lavdi. Kërë kanë rrugë lokën e kanë futë qëto dëshmur një vitë më vanë. Kërë kanë rrugë lokën e kanë futë qëto dëshmur një vitë më vanë. Kërë avrogani në së ta shumë. Kërë avrogani që kanë futë tanë. Pse me rrugë lokën me në nukë dhe jamë? Në shumë balirë jo. Që është të mbremi i drejqishë. I historishë. Një minutë heshe, të dëshmojë të herën. Lavdi. Lavdi. Kush ju tha se unë nuk jam mo? Po unë, vetëm sa vrapova arave të dogaxhinit që të mbjellë lulkurë që drinjëtës. Po unë, kalova, Deçan, Vranovs, Laush, Qerez e Prekaz. Këtë plis e gjeta aty të varët të Likoshanit. Hej, i kujt është këtë plis mare, thira. Ashtë plis Kosove, mu përgjegjë zoni i Hamzjasharit. Po qka të bëjmë këtë plis, ora burë edhe të thash. Po qka të bëjmë këtë plis, mërë me vete tha. Mbushe me farë, se të fara hudhët në pranverë, e në pranverë pritëm, a pritëm pranverë, mërë e nisu. E lypi burrat ku janë e kus janë, e thua ju, udhët në përgjakën, edhe thembrat në bon gjak nga ikja, mere këtë dhe, e thua i një Evropës, se këtë krekusësh, më i zojeron me ata 12 yje në flamurin të në blu, sepse unë tashkam nga 12 vare në seqin në shtepi. Nisu, unisa, e mora pak dhe të shklumum nga kulmi i djegur i shtepis e jashareve, e unisa, mu dok se mora dhe me veti. Një copa dhe, e thash, a thu, qka do të ndodhë me këtë shpirtin tim të shkret kur të ma hullin këtë dhe në ftyr e në trup, e të prehemi qitë. Kaljova, Gjeravic e Qyqavic, e u asola, që tu a përkujtoj, se për këtë dhe, po dhe dhe gjak. Se atje, ta zhjuajnë me topa, se atje, gjoksin varja bëjnë Kosovës, se atje trimat vdesin që të mos vdes Kosova, e ne e kemi lënë vetëm. Shikoni o njerëz të mirë, ku do që të shkujmë, nga do që të vim, kur do që të zgjohemi, ky dhe ju thret, ky dhe ju pret, ky dhe ju don, sepse është amaneti atyne që nuk shkilet, e ju si të doni. Shikoni o njerëz të mirë, në groshtu asolla Kosovën e nishonat dvajramcurit, në plesu asolla Kosovën e thniket naimit, krejt qka pota u asolla. Edhe Albanin e vogël të Zemgalicës, Drenicën e Kuqët që banë Polurës, Bëletinin e Bacitis, Kaçaniku në Idriseferit e Reken e Keqët Hadjesekes, Prekazin e Tahirmehës Ademjasharit. Kreç ka patë vasulla, vetëm e vetëm, që tua përkujtoj se për këtë dhej po derë dhe gjak, e vlëzrit tonë, e motrat tona kryt po elon për këtë dhej. Edhe nëse dikush ka vdej, duke kënduar për ndërit tonë vdeqen me këngë dhe gujë, sepse ata kanë ditë të jetojnë e vdesin për këtë dhej. Se ky dhe nuk shitet, se ky dhe nuk blihet, e ju si të doni, por mos harroni, se ky dhe as nuk shitet, as nuk blihet, as nuk folet, vetën bekohet. Afrohuni o njerëz të mirë, që malluni me dheun e kushtrimit, Beqirit, Zahides, Blerimit, Homzës, Ademit, Shabalit, që malluni me shpirtin e tyne të shejtë, e pastaj ndoqi vajtojni, ndoqi bekojni, si të doni, por mos harroni, se ky dhe është ujit me gjakun e tyre, e ky dhe emrin e ka Kosovë, e ju si të doni. Falëndirë. Falëndirë. Unë, fillimisht i falënderoj fshatin edhe organizator që më kanë bërë ftesë për me orën këtë ditë për kujtimi për dëshmorët e tërë fshatit dhe një herët në rastet e tila i përkushtojmë të gjithë dëshmorët që dhe të desin në emblemin ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pra, ditë të shënuara të dëshmorët detyrimisht na përkujtojnë luftën e lavdeshme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kam pas fatin edhe ndërin që personalisht ta një ganin në të kohë veçanaresht mbas 5 marsi dhe mbas ngjarjes të jashtëve, ku një pjesë e mirë e popullatës ende ishte pa informuar sa duhet se
nga do të shkojme, si do t'ja bëjmë. Kjo për shkak se regjimi kishte mbjell një asit të mirë, një asit lloj frike, sa që njerëzit nuk mund të flasnin shlirë, mo, të aspa përëndrën për shlirëm. Dikon me 8 deri me 10 e mars, isha në roje në obrite e përme edhe, e në mëromje vinë dy persona, edhe unë e nolëm, bisedoj me ta më thanë që jem pëshotit në kërtë. Nuk ja u kërkova emne, po tha shka, po shka keni dalë. Tha po dojmë me shku në shtab të ushtrisë lirimtare të Kosovës, këtu ose ku do qartë, edhe po dojna me hy në rovët të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kuptojeni që ishte një reform, ku njerëzit ante kishë ndodhë në Qirizi Likoshoni, kishë ndodhë edhe prekozi, po njerëzit ante kishin ka pak frigen dhe trauma se nga do t'ja morën. Ka erdhe me këta shuk, po e bisedoj me torë dy shuk, nga të ku ishte si me torë mas një mujve 200 vetë ose 300 vetë. Edhe i ganiu edhe Ismet Hoxha që këshin orëva të fanë se na kemi orën të shpje, i kemi rujt me fanatizëm edhe ato kemi shumë vite, ka shkojmë i morëm edhe kanë orën në obrinë. Ma mobilizimi i tyre fillimisht është bon pa panaj me dyshje në rrugën që përshkojnë. Jo ishin ata, ka pas të fshatit në kartë edhe për fshatat tjera drenicit edhe pjestar tjerë të ushtrisë të imtarë të Kosovët, po që me kohë armiku i kishë diktu edhe një pjesë ishin në burg, një pjesë tjetër që këshim shtu për arestimit, këshim dalë në Shqipëri, po këto ishin ato celulat e pora që pastaj bashkë me shumë shukë që i gjetën edhe në kartë edhe në Komaran e vardun rrugën e shtirimit. Ne kemi obligim që paktën ti përkujtojmë ne dhe ti përcjellim të brezat tjerë se kjo liri nuk na ka fol kërkur, se këtë liri e kemi pagu, e kemi pagu bukur shtrejt dhe një ndër shtetet që ka pagu lirin më shtrejt. Prandaj edhe duhet që të arrujmë më shumë të aty ku kemi mundësi. Lavdi gjithë dëshmorëve të Kombit, respekt për gjithë ato familjet e dëshmorëve, respekt për ata invalidë dhe respekt për gjithë ata veteranë dhe gjithë ato familje dhe ata njerë që me dekoda i kanë kontribu që është qështjes kombëtare. Atyre lavdi. Lavdi. Thank you.
po. Një minut ndërëm për dëshmorin e kombit. Lavdi. Lavdi. Vendi i rënjes, dëshmorit, tani i dekretuar heroj i Kosovës, heroj i kombit, Azem Kastrati. Fillimisht, do e filloj shumë më herët se me fillimin e luftës ushtrisë militare të Kosovës. Atje të vitin 91, kur është sulmi i parë mbi familjen e komandantit legjendar Azem Kastrati. Këtu janë një pjesë e njerëzve me cilët kemi organizu, kemi qenë të organizuar dhe si fshat, e patëm rëzu më herët lidhën socialiste dhe bëm një parti tjetër e cila i kishte të organizuar pjesën më të madhe të Kosovës. Do tëtë që atëherë aktiviteti edhe i gonit, edhe i azimit, edhe i kështit nuk ishte i rastishëm. Do tëtë ishim të organizuar në pushtetin paralel. Përgonin një pjesë, e thashe dhe ditë atje kur filloj të uniri, e pa thënë Isa, goni edhe në fillim në të organizimin paramilitar, e ma vënë në organizime tjera dhe të pushtetit paralel edhe të luftës, ishte ndërpor me Azemin, me Hysniun e me shumë të tjerë edhe me shumë tjerë që jonë këtu. Une do ndalim me se jemi të rënja e dëshmorit Azem Kastrati. Azem Kastrati ishte për herë dytë në këto vise. Ka luftu për herë dytë. Herën e parë ka qenë deri në tetor. E herën e dytë ka qenë prej janarit. 99. Lenë të përmendi një shok të Azemit, është dëshmori, Rushdie Salim, një dëshmori, emblematik, gjithashtu, i cili ka luftuar bashkë me Azemin deri në ofenzivën e parë. Edhe njëri ndër shokët që i ka lënë mbresën në këto onë është dëshmori Rushdie Saliu, i cili ka qenë gjithashtu një luftar dhe është vra pak më nalt në përbollje drejt për drejt me forcat serbe, në ofensivën e parë. Ma vënë Azemi është kthy prap në Nikaj deri në janar. Në janar është kthy e prap që ashtu e kanë kërku shokët në bazë të aktivitetit ti luftarak që ka pasë edhe të organizimit ti që ka qenë edhe si e prorë. Do të kisha me thënë se une edhe kam shkru për ta shpeshe, dhe kam lëndu shpesh për ta. Vepra e tyre, njerëzore, komtarë, luftarake, është e gjërë, nuk mund përfrihet me një tubim ose me një grupë të fjallëve që i bëjmë në tërvjetorë, po me gjithat shpallosin gjithë shka nga pak, nga vepra jetësore, edhe nga vepra luftarake dhe qëndresa e tyre si herënjë që ishin, edhe rënja e tyre si herënjë. Kështu kisha me lavduar në këtë rast. Këshillin organizativ, edhe të viteve tjera që ka bërë kundu mrekullueshme, edhe këtë vit, edhe qëto herë, na duhet në nxjerrim nga ajo se une me profesion ju e dini na jemi i tashtimit, mësusi mirë në çdo vit e analizon planin që ka kam betë pa u realizu edhe planifikohet më mirë herë atje. Ka qenë çdo gjë mirë, po me gjithat të vepre atyre, dojmë aktivitetet edhe më të madhe, kësaj radhe është edhe një prezim, në besim dhe duhet të shtohet historiku, heroik do të në jetë dëshambu tonë, sepse ato do në mbesin se frëmëzim për generatat që vinë. Edhe një heru falendere juve e dëshmorve Ljavdiu që vërë. Do mos të ndëruara familjet dëshmorve Gane Kastratit, Azem Kastratit, Hysni Murcilit. Tashë 19 vjetë, gjithësisht 20 vjetë nga rënja e Ganevët, tashë këtu jemi në vendin ku është ishenjuar me këtë flokë rënja Azemit, tashë 19 vjetë. Po, shumicën i tha Safeti,
po duhet të fokusohem vetëm në një pjesë se rrugën që e bëm, sidomos për këta për të rinjet që nuk e kanë përjetuar të kohë të luftës, apo ju duket vetëm si nëndër sepse kanë qenë fare të ri. Shihë, këtë rrugë që e bëm sot, këtë rrugëtim që e bëm, janë pika referencë për ne gjeneratat edhe të asaj kohë, edhe të më vonshme, edhe të brezave që do vinë, ku shënon një histori të lavdishme, një histori të përgjakshme, një histori e cila na jep drejtimet që ne të ecim me tutje. E shihni edhe këtu, nuk ka shtëpia, nuk ka, janë larg, fare larg janë shtëpitë. Por çka dëshmon? Azemi e shumë dëshmor të tjerë. Mirë po, Azemi i kishte vënë detyrë veti që shokët e Rom në frontet të luftës, në vijat ndryshme të luftës, thënte që faktin t'ja marrë edhe dikujt hakun. Dhe pikrisht Romja ti këtu shënon një aktivitet ti i cili kishte synim që t'godas sa më shumë forcat serbe dhe të merë hakun e shokëve, merë hakun e luftarëve të Romë në betejë. Kjo është ma tepër se madhështore, për arsye se edhe Azemi ka mujtë që tjetë dikon në thellësi atje edhe të prejtë për fundimin e luftës, por kjo dëshmonë se Azemi ka qenë tepër i mishruun me luftën e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, ka qenë tepër i mlefosun edhe i mbushur me vrerë e helm kundër serbëve edhe bashkëpunëtorëve tyre, sa që nuk ka dash ta humbas asnjë ditë, asnjë moment. Dhe këto pika si që janë këtu, atje ku ishim, atje ku do shkojmë, e shumë e shumë vendet tjera që sot ne i bëm shumë lirshëm, shumë komod me automjete dhe me gjëra tjera duke bisedu, duke evoku kujtime, atëherë ishin shumë dështira. Sepse për pas që ishin munges të ushqime, ishin edhe munges të municionit. Ishin munges të municionit sa që gjdo plumb i shkrepur të tentonin që të mos shkon të hoqë. Godaste, sepse në rrethonat e asaj kohe ishte tepër vështirë të veprohej dhe të qëndrohej. Vetëm një shpirt i madh i luftarëve, siç kanë qenë Azemi, Ganeu, Moseli dhe shumë e shumë dëshmorë heroj dhe shumë e shumë invalid e veteran të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, vetëm një shpirt i madh ka mujtë i përballoj gjithë ato sfida. Dhe të jemi sot ku jemi. Ne sot jemi në Kosovën e Lirë, e bëm këtë rrugë që ata e kanë bërë me komë, e kanë bërë të etur dhe të rritur, por me dashurinë e madhe për këtë vend, me dashurinë e madhe për Lirinë, sa që edhe jetën nuk e kanë kursy në asnjë moment, dhe ne gjallët që e kemi pasë, nuk e kemi pas fatin e tyre që t'jemi në altarin e Lirisë, por vazhdojmë me tutje, në mbetet që gjdo herë, gjdo ditë, gjdo orë, jo vetëm t'i kujtojmë, po t'i kujtojmë me vepra, t'i kujtojmë me punë të mira për vendin, t'i kujtojmë ashtu si që ka hije. Edhe ky organizim, unë e përgëzoj shumë qilën organizativ, sepse vërtet si vjetë, nuk po thamë që edhe vitev të kalume nuk ka qenë mirë, po si vjetë thamë që është për gjdo lavdat, për arsye se i ka dhonë taman karakterin e një përkujtimi me aksione, me turnir të futbolit, që rinia të pakten të kujton se ata e kanë dhonë jetën që ne sot ta gëzojmë me aktivitete ndryshme kulturore, sportive, edukative dhe gjitha. Lavdi gjithë dëshmorët kombit, respekt për familjet e dëshmorëve, për fëmijët e tyre dhe qofti paharruar kujtimi për ta. Lavdi.
Gjithë ata që kanë mundë.